Me Ka për shembull Lutën me qitë. Lutën e qes Ana Moravës, krejt votat ja. Po kur përmendet Ana Morava, personifikimi i Ana Moravës në politikë është Lutfi Haziri. Luta, Sokol Do të patjetër do të viti, po. Drejt. Se a di qysh? Vitin. Ba lek, se po ta ndërpres fal. Për ndryshe Lutfi Haziri është njeriu i vetëm, unë mendoj qashtu. Po. Që ka arrit me përfaqësu Ana Moravën më së miri në qendër, domthon jo s'ka met veç lider lokal, po është lider qendror edhe gjithë shqiptarë, po kupton se kena na lider edhe të Ferizajt, të Vitisë, po kemi, po që fatkeqësisht kanë një sekond foli pak për Lutën edhe tani e ndërprej. Lutën, unë a di për çka e du. Unë ta të LDK-së fort nuk i kam marak Lutën. Po, se janë livarolla, pak tutën, natën, nuk janë azgona, nuk janë. Po, kur kom ni Luta ka kanë burg, se një njeri që hin n'burg, e ha çorbën, edhe e kap automatin, edhe del mal, edhe ka liftu ata i dunë. Mos më ka bo Albini kurgjo kurr. Kejt familjen në perëndim i kam me Albinin. Po, kur kum pa që në me veti, gjushin në Lasjellc, ata që janë shku në Hagë, janë lidh, ata ma kallin zemrën mua. Zemrën ma kallin, krejt gjakin e për ta. E kur i kom pa ata që janë konë për shka, për shka. Shkamin kë, i ka, s'po thomi i ka ga Rugova, se Rugova ka de, ka shku. Ky shkon sikur Ibrahim Rugova. Ka dal, ka dal. Përpara, Gilani, me rrethe, me përmendor, me ketë. Tash, i sikur me shku, s'ma mushi synin Lutë tash. Kesh një A i kanë thy ato tezët e thu shpesher? Jo, i kanë thy, dy a tri, kam thy thy në shakta. Po ta vetë problema, kush mi shno? Shumë në të kretuar. Kush mi shno, po të? Në shak kish ra një tezë Lutë. Si ka shdru Kish ra në shak. Po dhe? Kish ra në shak, edhe kur e këqyra midis qytetit, mos mi vnu diçka aty, kish ra ra shka u bo burr, unë edhe këqyrsha. I thash e kam një farë shoqi këqyrë, me thash se mos më shtin, s'kish pas drita aty. Qysh je si, Po pse ka fol? Mirë mrama, mirë se. Mirë mrama, mirë se ju gjem. A jeni mirë, si jeni? Mirë mrama, si je, mirë se keni ardhur, mirë mrama. Hajde, më. Ule, ule. Hajde. A mujtë e bablak? Që ka dole, Si jeni, që keni punë? Mirë, faleminderit. Qysh jeni ju, si Rahat, jeni? mirë, faleminderit. A jeni shnosh, a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Sadri qysh je? Mirë, ve nam. Gëzona shumë Faleminderit shumë. që kem rrinë dhe këto pika që merr këta musafir me vlerë. Faleminderit shumë. Sidomos të kalumen i kum kqyr prej perëndimit ke pas edhe fetar, edhe hoxhallar, edhe prift, edhe krejt i ke pas, ashtu edhe artista. Edhe deputet. Edhe deputet. Sidomos Ganja është një deputete pi PDK-s, ma e shikume në perëndim edhe domethonë që mu më ka pëlqyen edhe diskutimi i kësaj, edhe reagimi, edhe politika në PDK. Bravo, sigurisht. E tash ti Çka ke ardhur në shtinë jetën pa bërë me ta burra? Je marrë me punë pak, po në shtinë nuk kam marrë me folin. Jo, jo, se E kam një farë nipi, o bo mara ka dëgju që Ganja më duket është pa martuar. Edhe po më thot basi Adem qysh mund tha me kujshien, me këtë Sadrien me fol. Thash unë foli me, thash po Drenica e sikur ona jonë e Karadakit, thash edhe këta dojnë mësit. Isha po më lek të kanë Do të me kqyr diçka, vëllai që është ju marrë me tash, nëse o Pis kon ke çka ke pru këto, e regji? Jo, te na kur të bëhet për hajre, e dini ose gjysi krari, kur të bëhet puna si po. Regjia fokusu që kishë gonja si. Po. Si shët Galica, thash qëre, gishti PDK, që ata janë kanë gjysa në VV janë kanë. Po? Thash jo, bo, se thash Drenis, nëse si e PDK, mos nis me morë nuse. Harroje, thash. Do me thonë me PDK, bravo, të atë kite për Balukun. Edhe, qështu erdhëm, thash ti Sadri ke bo shumë puna më të forta, do me thonë... Edhe që të mësi me kryja? Edhe këta dësh edhe që ta me dhonë zarë, nësa o kismet, zotit. Pa jeni familje modhe, është bablek, se këta më nërë në vota e qesi. Në qatë region, vota që tërkon nuk ka me shku, vetëm PDK, që e gëzo derë. është i mirë, është i mirë e djallin me po, ja. I mirë është shumë. Gati ta shere djallë. Po është i pjek, a ke provu në krye. I pjek, to i mirë, okej, edhe Gonja, artiste, edhe në këtë inqizimin që e folë të mrapin kërë kom paën, jashtë sa kjo pi grave ka ngo edhe sulmajte Aty në ato farë syza që ja pështjeli strujën aty. Që së në gjoj ke derën. A, se kjo kur ka... Po veç kjo që ashtu që shka sila, atje sila dhe shpej, ba blek. Po në ta silë se burrin e kesh du të me rre, o burr. Njoni tha më ka rre gruja, thash po gruën e ki të mirë, të fort, mirë të ka bon që të ka rre. Burrin e kesh du të me rre shapulla. Unë tash qërë këtë Albinin i fort, sot do një tiri i fort. Burri që s'ka lesh në ftyrë, mu nuk ka më. Vallaj, qërë. Tash që unë jam i PDK-s, da, edhe këta i kom marrë, shenë konë dhe i kom pru në lini teme. I kom thonë, o bas, he, thash ti natën me thonë, haj dil hes te vorret vetë nuk guxon me dalë. Ku po shkon? Ku po shkon? E tash ti, këta hesen nëpër lufta, nëpër nato, na i respektojmë, i dojmë, tash nëse këto... E keni më të gonës kapuqin apo i bet hamaneja? Jo, A qetë me javënujmë? Nuk e kemi më të kapuqi dhe ndrohet. Po. Edhe ndrohet kapuqi. Se shumë gjona, unë, unë kur qesha dërnuse, qele, kur qesha dërnuse, ma dhonshin i këmish numrin, ku me ditë sa. 40. Shkova në pilqek e fort, thasha, bon me pas me ndru, po ani be tha e ndroj. Jam mirë, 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 pas ka pregatit, ha? Me një fjalë basi po të shnë shkryt se kapuqa bë. O, sa, dur, kapuqa, gonës i ka hije kapuqi, edhe ku ke lafi, po. Ja, gone, të kisha propozu me vënu gone. Shot galise. Mëse ja preshë rane. Ja, ja, gonja, po, po, këto po nisën, sonte o puna më nis, tani e bitesmja i vjerani. Po më duket bablak pranoj se kapuqin pranoj me, me vënu. O, qëre, mua, e di që më kanë thonë do gazetar, do shoki, që, po sillet një unë erë kana atje, tha, ti, tha, o kondesht, nuk jem dhonë rëdrenice. Tha, më konë, ja dhonë rëdrenice, ja më konë i drenicës. Po edhe se mustaqit i Ato e kam shoq, po ja përmeni edhe emnin, Shaqir Hasi është. Ai udhëheqësi i folklorit, atë e kam shoq, po, po, po. unë ju mirë me folklore, me valle, edhe ato e kam shok shumë të fort. Kam shok në Prishtinë, kam asë kështu, po... Ta vesh mi gonën, a guxojna me vetë, nashta si këthem prapë tre burra. Ja, gonja, me gjoj e Dreniqës. Bac. Ani e lo me llaf pak, e lo me llaf, po, po, ai gonë. Për, për, për plisin, Po. unë e vlerësoj shumë. Plisin e vlerësoj. E di, e di. Edhe Shqiponjën? Edhe juve ju vlerësoj. Shumë faleminderit, të përshëndes. Gjysën e punës e pas ke kry, se pas ke kthy me PDK. Ja, e... Veç ka me djali me po qikën, edhe qika djali. Veç mi qinë takim u po, a ata kenë vi, këm qinë PDK, nëse nuk o PDK, ai hes, i kallëzojën, edhe ku i thashi, gruja trimleshki, tha e rrej burrin, nëse o burri lesh në ta rrej, ai do burra meritojnë mi rrej. E, që të nalë mu bac. Ha? Që të nalë mu. A të nalë, hajde, hajde, Që të nalë. Thash, gjysën e punës e pas ke kry. Sepse i pas ke kthy krejt me PDK dhe kjo Po. është mirë, kjo është një plus. Shumë, po. Po e the edhe një fjalë të madhe, se burri që s'është burrë duhet me rrej. A the? Burri që s'o burrë, e meriton Jo, rrehen, që a? do burra meritojnë mi A e rrehen, meritojnë falë, do burra, e meritojnë. Unë këto farsanët nuk i adhuroj shumë, këto zingla mingla. O, këto mi kanë imponu, a keni të thonë që imponojnë, se dhe unë nuk i du këto, po mi kanë imponuan. Ta shembull, te Sadria, unë e dijen, katuni Sadrije se çka dënë. Çfarë konge du të mi Katun e zanat. Po katun e zanat. Drenicës ja vdi katuni, Drenicës mi ja shu naj valter të mirë këty në here, naj revole të mirë e kanë desht. Ha, a mi qua. Ma, a ke pru në revole sonte? Jo, sonte s'kam kur për revole, nuk kam, nuk baj revole. Mm. Se jo, nuk Gone, baj. çka po mendon për këtë? Na folum deri Tre burra janë. Jo, na shumë respekt për secilin, edhe Shumë thash gjysën e faleminderit. punës është PDK, po ky më ka taman më ka më ka drejtu mirë, se duhet me kot taman burrë. Për me kot taman burrë, duhet me pas guximin me ardhë vetë më më dalë përpara. Ja, ka, e, qatë, qatë, qatë burrë që ta gjonin, ai ka me dalë përpara. Kështu që e, Po, A e ftojmë pra? më vjen Ha? shumë A e keq ftojmë edhe që burrën? po, do të me ftu në i ditë për njëherë për njëherë, A e nuk, ditë. nuk e kam Thash, këtu. Se ki me veti, ja? Ja. Se ka zonë edhe keri, gone 5 veti se Jo, keri. nuk e zuni keri tani edhe, edhe druni nuk prejet me të parën herë, do të shumë herë mi pru me prej drunin. Kështu që Ja, ja. bac unë un, ty të përgëzoj punën që Shumë ke bo, e faleminderit. ke pru deri këtu, i pas ke kthy me PDK-n, vazhdo, maj edhe naj ditë, se po dojna me shku në zgjedhje. I moj inshallah, ma frikë zgjedhje shkojmë, inshallah. Edhe ti po lutesh, a? Nashte, Inshallah. tonë po thonë që po lutemi veç na. Unë pjo thamë që po lutet populli, se janë Po, lodh populli Mirë nga kjo thot, qeveri. ti janë lodh. Po. Po më thot njoni, thash, ka 100 euro, jam ka thonë pleq, më 100 euro ja gjujt të palgjijës. Si ta vytim shumë të ponit, 100 euro ja. Rnoft Albini, thash, ha, ku ku me de. Rnoft Albin, kur tha nuk bën ona, hajde, unë i përshëndet. Inshallah, kur krejt. mo. Po jo, bre, unë të kallzoj. Këti s'mi pëlqej se s'pas ka lesh fytyrë. Burr. I kallzoj. Çka me bë, i ka llafe dhe A humoristike. gojmë pak muzikë, po vjen dash ma. Po, Ha? dakor. A thoj? Po, patjetër Mas muzikë. jeni këtu edhe valltor t'i ki me Vetëm veti. që le t'ja qënë selamën, anej, tuj, e, Burri që është burrë duhet me pas guximin me m'dal vetë përpara. Me emër Zotit kam me dal përpara dhe kam u kry puna. Natën a ditën, po Edhe, ja, ja, kena Ditën s'guxojmë, do. Ja, ja, shërbetin do të me hangër, atë bakllavën, atë ka punën, ja, Okej, ja, u bo. nuk shkon puna kështu, veç me një gotë ujë, jo, sa drejt. Sepsi ti, A, po, një me. Falni se, kom harru se ka edhe turte, pak Po, me, valla. me shku me Ja. ambëlzem tyme, se jo që... e, A mirë, thon- e gone shumë a thon je qysh- e qysh fortë t'ja nes qashtu? politikë. Faleminderit A di shumë. për çka, Që? edhe diskutimet Ai, për do të para, mirë, faleminderit. kur i ke thonë i hongre qërshije, ta Që po, shkej të shekejtë. Qëllimi A vendore të kuptove amunetit meselën edhe... e qërshia se, se, E kuptova. se këta që- gazetarë s'po i tho, marrin vesh, Jo, bre, s'marrin vesh se këta ngojnë këtë do organizime, kur i thoe që i ke hongër qërshia, të kej shumë, shumë fjalë të forta, foltin për llafë. Faleminderit Fort, shumë, faleminderit. Unë fort se, e, A të pëlqen qërshia ty, Babla? a? Qërshia të pëlqen ty? Jo, qërshia më pëlqen, po qësha na ka gjetë me qërshia. Hë? Kemi shku me njonin qërshia, atë ham atë, tha hani. A edhe shkej tërpjaft, ja nisi me hongër, edhe po ham, ai rejtari, misi hongër, tha si një këshyrë, tha se të krëm të. Kur e këshyra të krëm të, a, ku, ku, sa dre, kur një jetë që më provu ma. A shkojmë pak muzikë, Babla? Po, pa tjetër. S'kena për zilin edhe Po, shumë e faleminderit. ngojmë një muzikë, Shumë, e, po, një këngë. Po. Hajde, Baltak. O, kur e po sadri Këtë gonën ku vende O, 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 i gonën ku vende o. Tash të kojshia shoh E knoj unë për fejeze O, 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 E knoj për fejeze E tash të kojshia shoh E knoj unë për fejeze O, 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 E knoj për fejeze Hajde, Baltak. O, kur e poshajna Këtë gallën Prishtine O, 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 Këtë gallën Prishtine O, Se është o sadri Deputet jam e mire O, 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 Deputet jam e mire O, O, se është po kjo gonja Sadri ma e mire O, po, po, po Jalla ma e mire O, Ajde maestro, bravo Hey, hey, hey Amen driti Jasha, baci, jasha Hey, hey, hey Ky ma ka kënosh zemrën, veç kur i ka thonë prokurorit atje që mu ka duk që pak më vra, edhe nuk i ka freguar. Mu oksigjeni marrë ke, a di qysh, edhe tash ma pruni zoti edhe takova në emision të Atë ko për mas ty me po me thonë që ashtu alojo. Atë ko mbrapa gjithmonë ty kur të thotë që ashtu. Po, po, unë e vish mjet marak, që nuk kum qillu që shkum pas qef me hongër në një në fshinja të. Mjet marak gjë. Edhe ma pruni zoti e po ashtu, edhe ky, ky njeri, ky njeri, krejt i du ata në Hagë, i kum përmen me ren, me, me Hashim, me Ramoshe, shë në konë kejt Lime, kejt, kejt i du, shka ka luftar. Nija prenova parzit, para se me hi në emision, që i tha krej janë shqiptar, kush fiton shqiptara, a për shpiona, kish qef, kom qef unë mi hongër ata, një së për shpi. Për Allah, inshallah këto, nëse ka gjenet në dynjo, inshallah e gjunë edhe në dynjo e zatetin e herë, se unë i kom bo 70 vjetë tash, këtu kom pas marak me shku ka unë ati në ati, e kom pas, e kom shokë edhe në tonë, veç ma pruni zoti e poshtë sonte, përshëndes Sadri shumë, Faleminderit shumë Pablo. Që veç me pa edhe me prek, ky njeri është, e, Allah e ka qu për Kosovën, shako shqiptar, duhet luftart mi respektu, mi desht. Bravo. Edhe i përshëndes edhe folklorin, edhe Zateta Xhavit Vitin, edhe këta e du, edhe krejt i du. Shka ka shqiptar është i mirë. Kur kum kry operacionin, krym dalë, ju mbetu ka luftar, gjithë luftar që kanë luftu, Bravo. edhe i përshëndes krejt. Bravo. S'kena? Une, Po. une, po të falenderoj, e, une nuk muj qes falle së pra shikues, po në bazë të asaj të llogarit në drejtësi, sot do e pa drejtë të kjo gjykat, shpejt, kjo më të knoj zemra me ata burra këtu kanë ardhur dhe Bravo. kemi taku. Hajde inshallah. S'kena për juve. Sot Kosova ka një halle Dona me pas bashkim kombëtare Hajde, hajde, Hasan, hajde. Me durim po i bre dy luftim Ta luftaj ma pa drejtësine Na kanë do po bre vllav me vllav Aj, o njani tjetrin mos me pave Po jam reknu. Anar serpise yar sertimin Aj, o tash ke pun O tash ke pun me Recep Selimi Bravo, hajde! Hajde! İnan serbi olsa yar sertimin O, o tash ke pun o me Hashimi Hajde, hajde! si lanë rahat. E po Shqiponja si lanë rahat. E vaj more do fillos këton. Haje more mi këno vrapanije. Hajde, hajde! Po, Zot jo i madh, Zot jo i madh, të qofshi më fale. Ne Kosovë luta vaj kalle. Në ovë në prekaz, aty pik spari. Gjoks juani atë vjashari. Le ta din, Londra e Moskova. Nuk dorëzohet deri e Kosova. Falja Parisit, Lumba Beogradit. Jem ushtar, o të Hashim Thaqit. Falja Parisit, e të falja Veselit. Jem ushtar, të Kadri Veseli. Po, o ju nanat Kosovare. O që po flen jo në përahvare. Edhe me në fal për vujtjet e juja. Se Kosova është e juaja. Le ta din, Londra e Moskova nuk dorëzohet deri e Kosova. Falja Parisit, e falja Brukselit, jem ushtar të Kadri Veselit. Falja Parisit, e falja Berlinit, jem ushtar Nasim Haradinit. Po, voj Serbi, me zemër djallit. Po, kom me ti djeg si shtrige zjarrit. Po, kom me djeg o si shtrige zjarrit. Kjo ushtria çlirimtare, le ta din, Londra e Moskova nuk dorëzohet deri e Kosova. Falja Parisit, Lumba Beogradit, jem ushtar, u të Hashim Thaqit. Falja Parisit, e falja Berlinit, jem ushtar, Nasim Haradinit. Urdhëro po Adem. Unë e përshëndes Fatmir Limën, nuk më ka ra rani me nejt kështu, ngilanire kom takuar, po si mas mediave, televizionat, do më thonë, kë edhe në përëndim edhe për neve o një ndër të partë, kjo liri e Kosovës që na ka ardhë. Një ndër të partë. Edhe ata që janë Hagi du, edhe këta, çdo që kanë luftu, çdo parti, tash i bo, ti parti këto të luftës, këta ma shumë ka, AAK-ja, Nisma, PDK i ka, po unë çdo komandanta që kanë luftu, krejt i duhen. Po një ndër të parë, kur ka dalë Sefti pi Hagës, kë ka pas një vota më shumë të në Kosovë. Kur ka shku në Haga, nuk e di si o ardhë, kjo kanë më i votumin në Prishtinë. Bravo, e do më thonë, e vërtetë është. Ka desh që kë me udhëheq Kosovën. Tash tone, që kom fol në emisione për para, për këtë kryeministin që kemi, për atë shnoshin, që thësha i ka hup killat. Mu më ku barki, unë jam në Gjenevë burr. Po e shoh Kosovën këtu, një litër tomël, një euro e gjysë, në Gjeneva një euro. Kë foli parzit e ngova kejt, mu këta që kanë hi në luftë, janë përvlu në luftë, mu më kallet zemra për këta. Këta vinë ata, haj me det, haj, televizorin kur s'e këqyri këta, si ta shoh që dalin qëta, që janë të udhëheq tash, nuk e këqyri, nuk e këqyri. Që se po thotë diasporën e kanë mas veti, i diasporës a burra, a ke ardhë prej Zvicrës? Po, le, veç, o ti djalë, le diaspora, ata janë ketë me syza. Sikur love, kur t'ju qish, jam në syzat e verdha e ha kashtë, kujtë që jo sonë. Sonë kujtë që jo. Këtu me kë ketë kjo fjalë sonë të dhe përpara, edhe kur konë në përqera media, shaj ka folur në ketë, ku mi njëzu fjalët e tina. Ketë janë sakta, Budallën me qitë sytë shohin, e kur tha prokurorit nuk i përgjegj atij shtetit, autobanin kur po dalim në autoban, për 10 minuta po shkon në aeroport. Tani në asfaltin, që tash një ditë që bona pak hajgare. Ha? Jënë konë të gratë tona i kanë marrë pak si tapallisa, kur i ndali diktojshin gratë, si, kur dolën rrafsh të hecë, dhe keni unë e kisha Po, e duhet di. tapallisa. Aj, Po, e di ki kryetor, dhe. Aj, tërë me shukru, në po do, thash, ki fëmi, e dhe se në asfalt. E dhe kem ka troftu. Se ke kom pagu. E ki jo një diçka që ka dhutë, dhe më Kom shohar, ma mos më shti llugëve në tonë. E pse e po mirë, po. E ke pas thonë diçka që një njeri që si të leshin fytyrë, çka ke pas thonë diçka? Ajo në Hagë, është më thonë që Kadri Veseli krejt. Një njerit, se tash unë herë në Viti, herë në Zvicër, më forë i përgjigji këtina, i kam 70 vjetë sot, sot me më thirë, unë mas tina hin, hin luftë, se kë ka dalë para komandantit me prit plumin. E dihet, vllave, tash të qyre ky popull, unë që dita me to, ej, a je mirë, ka gjina për qebe, jenë dalë, jenë ikë për jashta. Kosova ka pasuni, e ka punën këtu, i ka krejt këtu, unë nuk di se qysh, nuk di se qysh. Me në shkurt pa plak do të bëj Po, po veç këti kesh të, nuk, Po. kë nuk ka vrejtje. Kë do të mi gjetë njerëz të fort, sidomos ona Moravës, shka prej të Gilan, se qyre për mi ka votat do të më konë hajna. Këta këtë janë hajna këta që i vjedhin votat. Që kë jam ka dhonë 100 euro, 100 euro të pangjisë ja gjuj. Si të marrë të parin, ho i thëmë 100 euro. I mashtran, Albini na dha pare. Plezve kë, e, të merri zoti to. Të merri zoti to. Nuk jam desh Albini, desh kush udhëheqi, a njerëz sikur Fatmir Lima, Hashim Thaçi, Ramush Haradinaj, Kadri Veseli, e ka shumë, mas tyne unë këtë gjakin e ap edhe këtë jetën. Nuk i kam thonë zbërë. E do më thotë ti, pas ke ardhur diasporës me votu këtu apo? Kush? Unë drejt o sa drejt. Qyre, ty nuk do njerëz që ti je njeri zoti. Shumë njerëz foli keq për ty, ju vishin gaj, apo një. Sidomos gratë, atje, a Sadria, thash, po me Sadrijen, thash, unë i kam 70 vjetë. Edhe mos ja çoj krye se mund të dalë edhe temës, unë e përshëndes komandantin, edhe e du tepër, e du me zemër, edhe fjalët ka folë se ky nuk tutë, se kur dash me folë debat aty nuk bon më konto, se kjo është azgan. Ata si ti, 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 mos u tut, folë, thoj në sy, qëto, qëto nuk e kitë mirë, edhe hec. Bravo. Kryetar të fjalë. Faleminderit boss shumë të rrit nera. Respekt. Të sonte ke me shumë mas shumë krejt atyre kënaqësi që sot po të mrasim i pa. Mësuesin Bacën Gërbexhien që simboli i gërbetit atje këtu. Njerëz që kanë deshtë vendin shumë dhe janë lidhur për vendin e për traditën. Dhe pasi kem kulmi është me, me mesin e dy burrave që janë këtu edhe kësaj ekipe. Zenelin e kom pas bashkëqytetar për ditëve të para. Zenel Zekolli duartrokitje është kon është vllai dëshmorit edhe është Ja, është Ka qenë komandant luftë. Është në shtabin e brigadës 121. Ka qenë komandant batalionit, pastaj anëtar i shtabit të brigadës. Vllai dëshmorit, por krejt familja. Mo krejt komplet familja e, e Zenelit ka qenë në luftë.